një pyetje kurioze kam, duke njohur pak mënyrën se si u flisni në ekrane edhe se si e mbroni mbretin Zog. Po t'ishte zgjedhur Leka drejtuesi këtij vendi, sepse thuhet që Leka fitoj, i parë, po që fitoi dhe këta ja morën. Është fituar referendumi. Është fituar. 58% ka marrë, është pa diskutueshme. Si do ishim sot Murat? Sot do ishte Zvicër. Un po them që ai ka thënë një fjalë që 97-ën, edhe 30 vjet nuk hym në Europë. Sa vjet kanë kaluar? Kanë 27 vjet kemi hyrë. Jo, s'kemi hyrë dhe vështirë se do. Po do hym se do na fusë Europa, se i duhemi Europës, ose i duhemi ne Europës për interesat e veta, do na fusin. Besoj 2030-2035 jemi në Europë, po 30 vjet do bëhen, nga 97-a që thaj, nuk hym 30 vjet në Europë. Mbas babës tim është burri më i mirë, më i ndershëm, më patriot që un kam njoft në jetën time. Ke punuar për të? Po deri ditën e fundit kam punuar me të. Jo për çfarë bëje Murat? Me çfarë merresh? Kam qenë këshilltar politik i ti. Merresh me politikën. Është vlerësim madh që më ka bërë ai mua sepse un nuk kisha as laura, as tituj, nuk kisha as profesor, as doktor. Kam pas një uri politike. Un jam rrit me politikën se në shtëpi time vini shokët e burgut, babës së gjyshit dhe un kam dëgjuar bisedën nga më çuditshme që ai bodrumi që 3-4 vjeç fëmijë. U rrita me politikën. Jam kam mësuar të mendoj në invers, ndonëse lexoj një titull gazete, pa e lexuar personi, thotë çka ka brenda dhe pastaj çfarë do të thotë në të vërtetë çka ka midis rrjeshtave. Aty vinin njerëz të mençur si Fuad Befrashi, që ishte kapacitet. Jam njoft me Isu Vrioni nëpërmjet babës tim, po ka pas shok burgu i madh edhe kemi edhe një misi familjare nga Frashëlit me Vrionësit. Edhe kam njoft zoti Sufin, se unë ashtu i thosha, kam njoft zotni Tefik Hysën, kam njoft zotni Xhemal Kusin, që ishin kapacitete, kryetar bashkishe, në atë kohë, njerëz që kishin studiu jashtë, dikush në Stamboll, dikush në Itali, dikush, po të gjithë të laureum. Sot si i ke lidhjet me familjen mbretërore? Me Prince Lekën kam lidhje korrekte. Djalë shumë interesant është. Djalë i mrekullueshëm. Edhe kam shumë respekt për figurën dhe emrin. Djalë mrekullueshëm. Është një djalë që s'bën për këtë shoqëri dhe jo, e ha keq kjo. Është i parakoshëm dhe i keq kuptuar i madh i kësaj shoqërie është. Jam shumë dakord. Ai është një djalë që çdo familje do të kishte nderin ta kishte për dhëndër. Një djalë mrekullueshëm që çdo kush do ketë privilegjin ta ketë mik ose shok si i themi ne sy të dush. Dhe un kam qenë vërtet me shumë fat që nëpërmjet teatrit të tij njofta edhe këtë djalë, djalë i vogël, djalë i mirë, shumë i edukuar, i parakoshëm për këtë shoqëri, e cila ngoi fjalën e parë ka ofendimin me fjalën e fundit. Ai s'di, nuk i njeh fjalë të tilla, po fati i tij tash është edhe mbreti Lek pak a shumë si edhe un jam shumë i vogël për ta thënë, po i ku erdi e kërkoj desh të vinte në Shqipëri, jeton te Nadev, diste Nadev,